Përshëndetje për gjithë. Ju dëshirojmë misëardhje në konferencën e 4 Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në ditën e zgjedhjeve të parakohshme për Kuvendin e Republikës së Kosovës. Ju njoftojmë se duke u mbështetur në informacionet e komisioneve komunale të zgjedhjeve, procesi I votimit në Republikën e Kosovës ka përfunduar në orën 19. Duke u mbështetur në komunikimet dhe raportimet që kemi pranuar gjatë ditës nga tereni, sipas vlerësimeve preliminare, procesi zgjedhor në Kosovë është zhvilluar në mënyrë të rregullt. Deri në këtë kohë që flasim, nuk janë evidentuar incidente të cilat do të mund të cënonin integritetin, besueshmërinë apo mbarvajtjen e përgjithshme të procesit. Në emër të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, falenderojmë institucionet të ndryshme për angazhimin e tyre në mbarvajtjen e procesit zgjedhor, si Policinë e Kosovës, Prokurorinë e Shtetit, si dhe Kecin për trajtimin në kohë dhe të shpejtë të rasteve të paraqitura. Dua të shfrytëzoj në këtë konferencë për të falendëruar në emër të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve edhe shefat dhe stafin e misioneve diplomatike dhe anëtarëve të këshillave dhe vendvotimeve për angazhimin e tyre gjatë ditës së shtunë në procesin e votimit të organizuar jashtë vendit. Duke mbështetur në të dhënat preliminare që kemi marrë nga mbi 98% të vendvotimeve, numri I qytetarëve me të drejtë vote që kanë votuar deri në orën 19 është 712.148 votues, apo 36.33% nga 1.959.962 votues. Deri në të njëjtën kohë, në zgjedhjet për Kuvendin e Kosovës të mbajtura me 28 dhjetor 2025, kishin votuar 44% nga 0.99% nga 899.517 votues, nga 1.999.204 votues. Sa I përket rezultateve, ju njoftoj se në platformën tonë vetëm ka dalë tab për paraqitjen e rezultateve preliminare, të cilave mund t'ju referoheni. Në shumë vend votime ka filluar numërimi I fletvotimeve, realisht në të gjitha, për subjektet politike. Ky është një hap kyç që në përmbylljen e ditës së zgjedhjeve dhe zhvillohet sipas procedurave të përcaktuara me ligj të rregullore të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. U bëjmë thirrje të gjithë anëtarëve të këshillave të vendvotimeve që të veprojnë me përgjegjësi, profesionalizëm dhe pa anshmëri, duke respektuar në përpikëri të gjitha procedurat ligjore dhe rregullat zgjedhore në mënyrë që vullneti I qytetarëve të garantohet dhe të mbrohet plotësisht. Pas numërimit të çdo vendvotimi, rezultatet preliminare do të prezantohen në platformën e KQZ-s për rezultate. Në fund, Komisioni Qendror I Zgjedhjeve informon se nga ora 19 ka filluar afati 48 orësh për paraqitjen e ankesave në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa lidhur me procesin e votimit të sotëm. A ka ndonjë pyetje? Puno? Rezultatet preliminare do të dalin sonte. Unë besoj që diku rreth orës 9:30 apo 10 maksimum do dalim me rezultat, por nuk do t'ju njoftojmë paraprakisht, nuk do ta caktoj tash orën. Ka ndonjë pyetje tjetër? Po, megjithëse kanë më paraqit, por ne në mënyrë formale do të dalim të japim një rezultat më vonë sonte. Ndonjë pyetje tjetër? Nëse jo, komenti I fundit ishte ai lidhur me rezultatet preliminare, atëherë do të shihemi përsëri sonte dikur më vonë, por Valmiri, zëdhënësi do t'ju njoftoj lidhur me orën e saktë kur do të caktohet orari për paraqitjen ose shpalljen e rezultateve preliminare. Faleminderit.